Mirë se erdhët. 9:43 minuta shënora në këto momente. Faleminderit shumë që jeni me ne për të ndjekur recetën e dytë. Tham do të bëjmë një turli. Po. Do ta bëjmë një turli në tenxhere, siç e kam bënë nëna tona zakonisht. Por ato bëni këtë që skuqnin patëllxhanët, skuqnin domatet, i skuqnin të gjitha veçeveç që më pasi i bashkonin. Unë e kam provuar në këtë variant, i kam pjekur gjitha në furrë, i kam bashkuar, kam zjerë mishin veç dhe në regull. Po, unë personalisht, më tepër turlin e bëjnë në furrë për që më e sakt dhe më... Për me nejti qik vetë. Për me nejti qik. Po. Tani këtu, po ka urdis qepën, dhe sa të zbutet mirë duke lagur her pas here me lëngun e mishit. Këtu kam vendosur mishin, larë, pastruar, dhe e kam vendosur për të zjerë. Mishin e kam prerë ashtu si që i gatua ju në zakonisht, në kafshatë, në kubikë të mëdhenjë, dhe kaqë. Tani këtu, cilët nga perimet duan më tej për kohë për të ka urdisur. Patatja ndoshta? Po, sigurisht patatja. Ta kullojon këtë? Po, kulloje. Dhe i vendos të gjitha, po si, shtresa-shtresa. Shtresa-shtresa, për shembull, njerë patatën, më pas vendos specat, ose kungullin, ose patëllxhanin, duke vendosur dhe nga një qik domate, hedhe lëngun e mishit në fund, momentalisht temperatura është e lartë, e ullë temperaturë në mesatare, i vë kapakun dhe për 20 minuta, 35, 20 minuta, gjithë shka është gati dhe do të shioni atë turlin, shumë të shëndechme, se ne nuk po skuqi masi gjë përveç se qepës, por ju garantoj që dita bëj dhe këta. E largojmë këta, po. Do t'i marrën zë e Vjollca, se besoj duhet të kulloj edhe patëllxhanë. Po, po, po. Tani, unë thash dy patëllxhanë, po këto patëllxhanë dhe shenë shumë të mdhenjë, dhe dy mora për të marrë, po thash edhe me një mjaftu shumësh. Filoj tani, hedhe dhe nga i qik domate. Dhe këtu, kja këshu në shtresa. Patatet në fund që edhe lëngun e perimeve e përtithin patatet. Hedhë një dorë speca. Specat në copa të mëdha. Që të kapë edhe qepën në fije. Ja. Patëllxhanët i kam qëruar, po dhe mund mos t'i qëroni. Po t'isha në një stin qik më të nxehtë, qik më vonë, nuk do t'i qëroja dhe unë. Dhe që kanë bashkuar bashkë këto. Ja, largojmë. Për sëri vendos pak domate. Të gjitha janë super të mira. Hedhim hudhrat këshu në copa prapë. Se shihet mirë do t'japë. Vazhdojmë këtu me kungujt. Një mix perimesh. Për sëri prap speca. Ja prap domate. Hudhra. I mblodha të gjitha, kështu, pom, pom. Tani, këto nuk po i vem, se ne po gatuajmë një në familjen tuaj mund t'i vini, po ne... Ja, shiko, si fillojnë ato, ullim volumin, këtu është ke gjysma, do të mbetën në fund vetëm tre gishtë. I vendosim kapakun, e ullim pak temperaturën, këtu mishi, po zjena, e lëm pak në këtë gjëndje, duke hedhur shumë fare pak kripë, për arsye se unë kam kripë edhe tek lëngu i mishit, hodha pak kripë edhe ke qepa. Që mos ta të përëjmë e ta logarisim. Dhe, ja, i largojmë këto gjitha, dhe kam punë këtu vetëm e piperin, majdanozin dhe kripën, që sa shpejt u bë? Super shpejt dhe super shishëm, do tjetë e pasur me vlera ushqyese, ne do të shojmë së bashku grafikën. I hedhim një sy çfarë na duhet për këtë recet, shtëpije, tipike një gatim shtëpije, turli me mish viçi. Na duhen 500 gram mish viçi, 2 qepë, 4 thelpinj hudhra, 2 patate mesatare, 2 kunguj, 2 speca, kemi gjithashtu 2 patëllxhanë të cilët duhen mesatar,
të zakonshëm. Po. Dy domate, gjysmë filxhan çaj pure domate. Po, që sa kemi hedhur akoma, çik po vëmë. Kripë, piper, rizi, majdanoz, janë përbërësit që kemi ne në tryezën tonë të mbetura pra për të shtuar dhe për ta përfunduar të gjithë recetën. Si që thash dhe në fillim, do të mjaftonin 4 perime të stinës, duke përjashtuar qepën dhe domate, dhe jeni në regull të rliquet, pas e zgjedhja është e juaja, mund të hidhni bizele, mund të hidhni për shëmbull, kur vjen vera, që unë e që e shumë të rlin me bamje. Pa bamje, unë nuk mund të konceptoj do të rlin, por në këtë stin, ato perime që mendoj unë mund të kombinohen shumë mirë. Këto kombinohen shumë mirë, zonja Vjollca. E di që kombinohen shumë mirë, ja, shiko. Ja, super. Sa vjen dhe niveli i perimeve ullet, dhe kur të trazojmë tani, nuk do të trazojmë kështu si fasullet, ose si supa, po do vendosim majën e lugës dhe gjithmonë kështu duke kontroluar sasin e lagështirës që ka në tenxhere. Mirë, ndërkohë që ne do të presim... Ja. Po, do shtojmë tani? Shumë. Hedh tani dhe purejnë e domates. Që mështë në basin asë gjithë zonja që në ndikën dhe zotrinë. Po, pa tjetër. Ja. E kam mikrop këtë punën, ju do më falni, po s'kam që dajë. Jo, është mëse e kam kështu. E natyrshme, kujdesemi për të gjitha gjërat që kemi ja. Në tryezë. Gjithmonë, kjo luga nuk është kauçukur silikon. Se, kështu ka kanë shrujtur njerë. Oh. Nuk të rezojt gjela me lukë kauçuku. Po nuk është se e kemi prodhuar vetë me thënë të drejtën. Po, këto janë... Shite në treg këto gjëra janë po, të miratuar atë diku. Nuk ka gjë. Ja, shikon. Dhe kur të hedhim mishin, ja, dhe në qikë do të alë dhe në qikën, këtoj që të ullën vetë, pasaj do hedhë mishin dhe lëngun e mishit. Lëngu i mishit do tjetë këtu, asnjëherë lëngu mishit nuk do dalin bi nivelin e perimeve. Po. Kjo është zgjidhja ime. Zgjidhja juaj pastaj mund të jetë si të dëshironi ju, mund ta bëni më shumë lëng. Po unë dua turli që aty të ketë vetëm pjesa e salcës dhe në yndyrën e vet. Shumë mirë. Çapa. Bukën gati, ta thekim. Do të shohim një material të shpejt për gështenja dhe më pas do të rikthehemi për të parë vazhdimsinë e recetës dhe do të hedhim një sufurë se çfarë është bërë me tartën tonë me moll. Shohim materialin. Konsumoni gështenja jo vetëm se janë fruti stinës së vjeshtës, por sepse janë të pasura me vitamina, minerale dhe i bëjnë shumë mirë lëkurës dhe shëndetit të zemrës. Të pjekura apo të zjera, gështenjat janë mbretëresha e tavolinës së vjeshtës, te për të shishme dhe super energjike janë kura më e mirë për shëndetin tonë. Në fakt cilësohet si frut jo i zakonshëm, si që shpjegojnë nutricionistët, gështenja në krahasim me frutat e tjera përmban ujë në sasi më të pakt. Mirë po mund të konsiderohet minjerari për përmbajtjen e lartë të mineraleve, si kurse janë hekuri, kalciumi, kaliumi, bakri dhe mangani. Po kështu është burimi mirë i vitaminave në veçanti, vitaminës E, C dhe K dhe vitaminave të grupit B shumë të domosdoshme për funksionin e organizmit. Ndaj dhe ne po ju listojmë 10 arsye pse konsumimi i gështenjës ju bën shumë mirë për shëndetin. Së pari sepse janë super të ushqyeshme, 100 gram gështenja kanë rreth 165 kalori dhe 37 gram karbohidrate, nga të cilat të pak të 1/3 është në formën e një sashtesë. Përmbajtja e tyre është më e lartë se ajo e patateve dhe përgjithsisht e ngjashme me atë të dritrave. Prandaj është një ushqim shumë kalorik që mund të bëjë kripra minerale, vitamina dhe antioksidantë në sasi të mirë. Së dyti sepse përmban shumë vitaminë C. Fruti i gështinjës përmban vitaminë C aq sa limoni, por vetëm nëse hahen të papërpunuara. Vitamina C është e nxehtë dhe nxehtësia ka tendencë për ta shpërndarë atë. Ato janë aleate të lëkurës, të pasura me vitamin A dhe vitamin C, favorizojnë prodhimin e kolagjenit i domosdoshëm për të ruajtur elasticitetin e indeve. Kolagjeni është një protein që trupi e prodhon naturalisht. Ajo është e rëndësishme për ruajtjen e shëndetit dhe gjallërisë së lëkurës. Gështinjat mbajnë zemrën e shëndetshme. Fal kaliumit, ato janë burimi më i mirë duke kthyer në aleat të zemrës dhe arterieve. Ndihmojnë në mbajtjen e hipertensionit të shëndetshëm dhe sistemin kardiovaskular të shëndetshëm. Përveç kësaj, fal pranisë së vitaminës C, ato kundërshtojnë mbajtjen e ujit duke promovuar qarkullimin e durr të gjakut.
Ato janë gluten free, pa gluten, mund të konsumohen dhe nga personat që vuajnë nga sëmundja e celiakis, e cila është një sëmundje e cila shkaktohet nga gëlltitja e glutenit. Ky është një kompleks i proteinave të patrejshme në ujë që ndodhen në grur dhe karakterizohet nga një numër i madh manifestimesh klinika. Një tjetër benefit i tyre është se janë kundër plakjes, gështenjat janë të pasura me antioksidant dhe prandaj arrin të kontribuojnë në luftën kundër stresit oksidativ dhe plakjes. I kam vendosur rezat, ju e dini se çfarë ndodh, marrim më një herë çfarë është bërë në furrë, në këtë rast tartën me moll që e pash nga xhami, është super e mirë, tani do ta shohim bashkë. Dhe unë vendos sopat e mishit, mund t'i vë sipër për arsye se mishi ka zjerë plotësisht. Ja. Qenja ti zonja Vjollca, do me thënë. O, do na e shtosh kile ti, o s'ka, e ke vënë, e ke qëllim në vetë vete. Ma zëlla. Shi që bënë. Kam faj unë që nuk i rezistoj do dhe duha ta provoj se s'bënë. Unë si shtë edhe kështu të në zetë. Shkojeni pak, është bërë si me reqeri, me zënja Vjollca. Edhe pra krokante këto këtu. Po pra pak do karamelizohen. Mrekullisht e mirë. Tartë me mollë. Kjo ishte receta e parë për ditën e sotme, do t'a gjeni dhe në YouTube pa tjetër, klikojeni dhe gatuajeni me një herë se duket që është shumë e mirë. Ne do të presim të ftohet pak, ta hapim, ta servirim dhe do t'ju atregojmë në rrjetet sociale fotografin e recetës pa tjetër. Tani, këtu turlia kam baruar si proces gatimi, por ka akoma për të zjerë. Si procesi punës, dhe shatë thëmë. Tani vendosim kapakun, ritmin e shikoni, e ullim dhe pak fare, dhe ajo duhet të zjej këshu nga dal, nga kjo moment për 20 minuta, këtu do tjetë ullur nivelli pëthuajse për gjysën. Pastaj, këtu kemi lëngë mishi, ju e kontroloni dhe e lini pjesën e lagështirës si pas preferencave të se cilit. Puna ime dheri këtu ishte, tani është puna e sobës. E sobës. Përgjësia jonë baron këtu, me turlin. E lexojmë në këtë minutë të fundit shpejt e shpejt recetën e turlis dhe e mbyllim këtë takim, sepse kemi mbritur në fund. Do të shojmë se çfarë na duhet për të përgatitur recetën e dytë, turli me mish viçi, na duhen 500 gram mish viçi, 2 qepë, 4 thelpinj hudhra, 2 patate mesatare, 2 kunguj, 2 speca, 2 patëllxhanë gjithashtu mesatar, kemi dhe 2 domatet, kemi gjysëm filxhanë qaj me pure domate, kripë, piper të zi, majdanoz dhe kaq është sa i përket recetës së dytë. Mirësa të parë në gjeni në YouTube. Duke qenë se jam në sekondat e fundit, e zonja Vjollca ja ku e merë dhe e servirë me një herë, sepse poftohet dal nga dal dhe mundet ta shkëpusim pak të nga nësoret, pa e kaluar edhe me gjalpë dhe me mjellë zonja Vjollca dhe ja ku është të shtem, bukur është mërë, rezja jo në djelit. Shumë bukur ka dal. Të lumë shënduart. Sa përshien jam e sigur që do ju pëlqej. Na pëlqej. Ikim zonja Vjollca se mbaruan minutat. Okej, bashkë mirë pafshim nesër. Mirë pafshim të gjithëve.